vajzash. Dëgjo, kur mbarosh me vajzat, Një sekond. me Fiks Fare. Po. Ta mbaroj. Për Selin, që është vajza e vetme në këtë finale. Për bashkëshorten e Rogertit. Faleminderit. Për bashkëshorten e Mirit, edhe për bashkëshorten e Mateos. Dhe dua të them një poezi të Ndoc Gjetjes, është një poet i madh, një poet i madh nga Lezha, një poezi kushtuar vajzave. Do keni durim të dëgjoni poezinë? Ulo mirë, ulo. Pa të durime me gjumë jo. Ere djathi, po ka mirë kamarierin sot. Duke ecur, na gjuani, thonë çunat, me një hark serioziteti. Por më tepër na vrisni në çastet kur qeshni. Që të gjitha jeni troja që do të bini një ditë, të vetësulmuara çdo çast nga buzëqeshjet dhe sytë. Kalanë tuaj agjentët do ta marrin nga brenda dhe pushtimi do të bëhet me legjione ëndrrash. E s'do të ndodhë hataja, por e para puthje. Dhe një ulje, ulje krahësh, ashtu lehtë, lehtë, mbi supe. Dhe buzët do thonë ca fjalë pa të cilat, në botë do të rronin veç ujqrit dhe tigrat. E, bravo.